Një plagosje me armë zjarri është regjistruar në komunën e Postribës në qarkun e Shkodrës, sipas policisë. Bëhet me dije se pikrisht në lidhje me këtë ngjarje ka nisur procedimin penal dhe është bërë shpallja në kërkim e një 20 vjeçari banues në fshatin Ura e Shtrenjtë në komunën Postrib, sepse ka plagosur me armë zjarri pas një konflikti të ndodhur për motive të dobta. Një 65 vjeçar banues po në fshatin Ura e Shtrenjtë të komunës Postrib. 65 vjeçari është dërguar me urgjencë në spitalin ushtarak në Tiranë dhe tashmë ndodhet jashtë rrezikut për jetën. Në vendin e ngjarjes janë gjetur dhe sekuestruar në cilësinë e provës materiale 6 gëzhoja metalike të kalibrit 7.62 mm, model 56. Policia e Shkodrës ka bërë të mundur arrestimin e flagrancë të shtetasit Paulin Zadrima, 46 vjeç, banues në fshatin Samrisht të komunës së Daqit, pasi gjatë kontrollit të ushtruar nga forcat e policisë në një magazin në pronësi të tij u gjetën dhe u sekuestruan në cilësinë e provës materiale 30 kubik me bim ngjyrë jeshile, si ajo e bimës narkotike cannabis sativa, si dhe rreth 170 metër larg nga banesa e tij. U gjetën dy parcela me 105 metër rrënjë bim narkotike cannabis sativa me lartësi 10 deri në 15 cm.